Jo, përshëndetje shqipe, mirë se erdhët të një video për gaming, mirë se erdhët shqipe të Steal a Brainroti, të jena shqipe në Steal a Brainrot, edhe shqipe përshëndetje që edhe karakterin e kom ndryshu, e me kam marrë ndryshe, edhe shqipe e kom ndru, dhe me thonë mjau, veç pak shqipe. Edhe shqipe, derisa me kallzu se kështë të fol shqipe me një shok, më shkrujti, e kom ndru mjau edhe Kate Base-in për qëta dyja. Nuk po muj shqipe qysh me përshkru se qysh po ndjenja, veç qërë në djem. Arka Dragon Diamonds, që është një prej super super rare, bile bile mjau, gold, 6.1 bilion, disco dhe Brazil. Shqipe, unë e që të e po, jam të arrit shumë, që muj me mri dhe të strawberry. Nuk e di shqipe a munet që shumë të kasha. Unë muj me mri dhe të strawberry. Ndejnë sa ko me mri dhe të strawberry, unë shqipe nuk kam më unal hes, ndejsa të mri në strawberry. Kështu që po du të mri djem strawberry. Po besoj që kena me mri edhe strawberry. Besoj nëse funksionon mirë është puna. Edhe shumë se që po i një të thonë modet, nuk po të funksionojnë këta senet. Qërni, a po thoni që s'në funksionojnë? Që më funksionojnë. Edhe kjo më funksionon, go, invincible bow. Krejt bro, real, ok, loj, nuk është modet bro. Steal a Brainrot po një me është bro. S'lujnë modet bro, di. Nuk luj modet. Qa jo puna. Edhe shumica prej fansave ju e dinit që jam në kontin e shokit. Edhe dinit që i ka pos Robuxa, e tash ti i kanë met edhe sa. Veç e di që valli i kom harxhit, dhe i nga dë shumë, e di që jenë do lucky blocka. Ti morëm. Okej, një dy ti morëm. Në të pra prove të më me morë qëto? Jo. Edhe një tri. Okej. Piqele. E di që kej tortugina. Tre tortugina. Edhe ju që thojnë djem nuk e ka vlejt. I ke dhonë Los Chiles, Biloko. Të thoni i ke dhonë Garama, i ke dhonë Njau, Dragona. Që kam pos të qka, kam pos Popkoro. Edhe, jo, që po të bremërin. O, për Garama në qokra mama, a mo shqipe a ka vlejt, se qërne. Ko mor Arka Dragon, 225 milion diamonds, edhe mjau 6.1 bilion. Edhe bile është me Brazil. Shqipe po du të marr shqipe strawberry, po du të më rrinë deri te strawberry, edhe shqipe t'ja qesëm kulmin. E që to shqipe po du të më rrinë deri te strawberry, se që shumë shqipe po më duhet, edhe shqipe që kom bo që këtë video, unë për juve për mi ju kallzu që e kom marrë që këtë mjau, po dhe e kom bo videon për me qëllit lucky blocka. Okej. Okej, shqipe, piqojlëm dy. Një herë jam timor. Hajde piqojlëm edhe pak. Të mu shumë këtë kotin e parë. Hajde. Pi qelëm, pi morëm një herë djem do. Okej. Që dhe i fundit. Okej, hajde tashti. A mos kom në një nalt? Jo. Da. Hajde mos po kemi fat, na për të lucky block. Ja, për bro, veç tortugini. Oh. Oh, e soku! Oh, let's go! Djem na karo e soku nuk e kena po hiq. Let's go e soku, mro. What the hell? E soku në ra. O shqipe, veç pak në bese shumë i kom lag prej e wifi-s, po në ra e soku, që jo është super, që në ra e soku. Hajde, GG. Yeah, let's go. Bëm një foto për thumbnail. Oh, shqipe, let's go. Pam. Oh, shumë lag, bre. Shqipe interneti nuk po më bën shumë. Shqipe, muni me më kallëzu më në njonin që ka o gjitë mirë. Shembull një Shqipe ka me bo trade me një kush ajo që këtë username mirë është. O jo. Që thonë, interlode. Kush e një, Shqipe, ka me bo trade me që këtë interlode. Ka me morën, të me thonë, ka me dhonën, që të dyja, ka me dhonë Arka Dragonin, edhe mjau, edhe ka me morë një Strawberry Gold prej tina. Veç për qëta dyja, ka me morë një Strawberry Gold. Po Shqipe, tash ti është ai puna ati është online, sa është në live. Edhe unë t'ja qoj ati interlodës. Okej. O Shqipe. Oh shit. No, fuck it. Okej, Shqipe. Nuk pe di që më jo thonë. Me që kom bu një super trade me interloden. Pe njëri besoj se qëfar besa që ky. Okej, besoj që e njëni. Besën. Nuk po di Shqipe që me thonë. Shqipe, nuk po di që me përshkru, po që dhe Strawberry. Nuk po di, bro, nuk po di çka të përshkruj. What the fuck, s'më qëllet base-i? A, kom shumë lag, qëre. Je, a, Shqipe shumë kom lag, se qëre brainrotat. Dhe me thonë janë dal me një ven. Edhe shumë kom lag. Po qërë tashti unë dreqën pak brainrotat. Okej, shqipe, nuk po di që kam e përshkru se mo strawberry, bro. Oh my God, shqipe, oh my God, bro. Shqipe, kemi arrit ndej në pikën ku kemi dasht. Se ku erdh vendi me mrri dej të strawberry. Shqipe, erdh momenti që për me dal me ardhë komplet puna ndej që to kemi arrit, shqipe, ndej ku kemi dashur, që faleminderit tanë, shqipe, vetë njerë që keni përkra. Shumë faleminderit tanëve edhe mos harroni me bo një like, një comment edhe një sub nëse ju ka pëlqy, edhe bëni, shqipe, një sub për strawberryn. Kështu që të djema.